Jemi rikthyer në studio, do të flasim në këtë pjesë të dytë për futbollin. Skuadra e Teutës në javën e 30 ka fituar ndaj skuadrës së Skënderbeut me rezultatin 2-1, një rezultat që mban gjallë shpresat e dursakëve për një vend në Kupat e Evropës. Pa humbur kohë prezantoj tëftuarit e mi në studio, gazetarin Leonida Musaj, mirëmbrëma Musaj, mirëmbrëma. Si dhe ish futbollistin e Teutës Justin Bespalla. Mirëmbrëma Bespalla dhe faleminderit që pranuat ftesën. Atëherë, Musaj, një fitore e arritur nga skuadra e Teutës, që ka ardhur në një moment tepër decisiv, do të thoja, pasi çdo rezultat tjetër veç fitores, besoj se do të shuante përfundimisht shpresat e dursakëve për një biletë evropiane. Fakt është e vërtet, Teuta mori një fitore me shumë vlera, e cila ishte programuar për gjatë gjithë javës. Si gjithë stafi i Teutës apo dhe lojtarët kanë punuar shumë për gjatë kësaj periudhe. Për faktin sepse ka qenë një ndeshje tepër decisive, e cila nuk ishte alternativë tjetër përveç se fitores. Unë mendoj se Teuta bëri detyrën e shtëpisë përballë Skënderbeut, i cili kishte ardhur jo shumë i motivuar në Durrës, gjithsesi ishte Teuta ajo e cila dominoi në të gjitha aspektet lojën dhe fitoi pastër me rezultat 2-1, pavarësisht se goli i Peqit në sekondat e fundit ishte thjeshta për statistikë, por Teuta duhet të them që nuk e vuri pra si moment në diskutim fitoren përballë Skënderbeut kampion. Një tjetër fakt shumë i rëndësishëm është që Teuta kundrejt Skënderbeut në tre ndeshjet e këtij kampionati, pra ka marr plot 5 pikë skuadrës korçane, pra skuadrës kampione. Duhet përmendur dhe ndeshja në Durrës, e cila ishte për fazën e dytë, e cila në limitet e fundit Skënderbeu arriti të barazonte rezultatin pasi ishte Teuta në përsi të ndeshjes. Ishte një ndeshje shumë e rëndësishme për skuadrën dursake, e cila sigurisht përmenda pak më parë bëri detyrën e shtëpisë, fitoi përballë Skënderbeut, tashmë është në pritje për tre ndeshjet e mbetura. Një ndeshje e kanë tavolinë 3 pikësh përballë Bylisit të Ballshit, i cili është pezulluar nga kampionati për shkak të incidenteve të fundit që ndodhen në stadiumin e Ballshit. Ndërkohë që janë dy ndeshjet e mbetura, Teuta ditën e mërkurë luan përballë Lushjes në Roza Argjiu, një ndeshje tepër decisive, por duke parë gjendjen e Lushjes, e cila thuajse i ka prerë gjitha shpresat për të qëndruar në superiore, besoj se do të jetë ndeshje sa për një ndeshje jo shumë e vështirë për skuadrën dursake, ndërkohë që një javë më pas ka ndeshjen me Bylisin, e cila sigurisht e përmendash është e mbaruar në tavolinë me rezultatin 3-0, një 3 pikësh i cili i shkon në xhep të Utës pa bërë asnjë mundim, ndërkohë që ndeshja e fundit është përballë Vllaznisë në Shkodër. Janë tre ndeshje për Teutën, të cilat duhen fituar me patjetër dhe më pas të jetë i sytë nga finala kupës ku të presin Kuksin për të ngritur trofeun në mënyrë që të presin edhe ata një biletë për në Europa League. Bespalla, fitoria arritur nga ana e Teutës ndaj Skënderbeut, sa do të ndihmoj Teutën në arritjen e objektivit për një vend në Kupat e Evropës? Fitoria e Teutës erdhi në momentin dhe në vendin e duhur me ekipin e duhur. Që të fitosh me një ekip si Skënderbeu, fal edhe fali Teutës se Skënderbeu kishte disa mungesa. Teuta me fitore me Skënderbeu mba gjallë shpresat për Kupat e Europës. Në një këndvështim të edhe ndeshjeve të mbetura, Teuta vetëm ndeshjen e fundit me Vllazninë ka jeta vdekje që me atë ndeshje Teuta është për në Kupat e Europës, duke shpresuar edhe të Kuksi në finale. Mendoj se nuk është se duhet presi vetëm Kuksin për të pritur finala, pasi pikët dhe matematika na lejon ende që të shpresojmë edhe për të kapur vendin e tretë apo të vendin e dytë. Partizani dhe Kuksi janë vetëm 5 pikë përpara, ndërkohë që janë edhe 3 ndeshje për të luatur në total, pra 9 pikë, të cilat nuk dihet se si do ndahen. Pra nuk kemi mbritur akoma në finalet Kupës së Shqipërisë për të pretenduar, domethënë që Teuta të ketë varur shpresat pikërisht në skuadra Kukës, e cila pak javën parë eliminoi në Kupën e Shqipërisë. Le të themi praktikisht 2 pikë larg, pasi Teuta ka edhe një 3 pikësh me Bylisin. Pra le ta themi se Teuta që në këtë moment është në kuotën e 48 pikëve, duke pasur parasysh një ndeshje që do t'i marr pikët në tavolinë ndaj Bylisit. Dhe 2 pikë në 3 takime besoj se vërtet nuk janë shumë. Teuta është e rëndësishme që të bëjë detyrat e saj, duke fituar të 3 takimet e mbetura, ndërkohë që pasaj të shohim se si do ecin kundërshtarët e saj, se si do ecin edhe Laçi ndoshta, po Partizani gjithashtu dhe Kuksi. Po, shumë e rëndësishme.
Javët e mbetura nuk varen vetëm nga Teuta, sigurisht, por edhe nga ecuria e rivalëve. Kështu ka deklaruar edhe trajneri Biturku në përfundim të ndeshjes. Të nderuar miq, unë ju ofroj të ndiqni një kronik nga ndeshja Teuta Skënderbeu, fituar nga Dursaka 2-1. Do të ndjekim dhe prononcimet e dy trajnerëve, Ilir Biturku i Teutës dhe Emir Eliosa i Skënderbeut, dhe mbas kësaj kronike do të rikthehemi sërish në studio për të vijuar bisedën me të ftuarit e mi. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi në studio. Teuta kanë poshtur 2-1 Skënderbeun në Nikodovana, duke mbajtur gjallë shpresat për një biletë europiane, që në minutat e para të lojës duke qartë se Dursakët e kishin vlerësuar maksimalisht këtë sfidë. Pasi çdo rezultat tjetër veç fitores, do të shuante përfundimi shpresat e klubit për të përfaqësuar në Kupat e Europës. Me gjithë përpjekjet e të dyja skuadrave, pjesa e parë u mbyll me rjeta të paprekura. Pjesa e dytë nisi me tjetër ritëm, me Teutën të hedhur tërësisht në sulm dhe një Skënderbe që mbrohej mirë dhe kundërsulmonte rrezikshëm. Rezultati është bllokuar në minutën e 60 me senegalezin Sam. Pas golit të pësuar, skuadra e Josës krijoi disa raste goli, por pa i shfrytzuar siç duhet. 5 minuta përpara përfundimit të lojës, Dursakët dyfishuan rezultatin me Akil Jakupin, duke hipotekuar në një farë mënyre fitoren ndaj korçarëve. Në sekondat e fundit, Peiç ka ngushtuar diferencën e golave në 2-1. Goli i cili ka shërbyer më tepër si statistik, pasi nuk ka cenuar as pak fitoren e vendasve që ngjiten në vend të katërt me 45 pikë. Trajneri Biturku e konsideron si tepër të rëndësishme fitoren ndaj korçarëve dhe shpreson në hapa të gabuar të rivalëve në takimet e mbetura. Për sa i përket garës, sigurisht që jam i kënaqur me rezultatin, por edhe me zhvillimin e garës, zhvillimin e lojës. Skuadra mendoj që gjatë gjithë kohës ka dominuar, si në zotrimin e topit, ashtu edhe në rastet e krijuara. Nuk kemi lënë kundërshtarin që të na godas, si shtash edhe më parë, të dyja pjesët i kemi pasur në kontrol, jam i kënaqur në përgjithësi, e rëndësishme është që të kemi vazhdimësi. Megjithatë do shikojmë edhe rezultatet e garave tjera, sepse tani më nuk varet çdo gjë në dorën tonë, do shikojmë edhe kundërshtarët direkt, siç janë Kuksi, Laçi apo Partizani. Për trajnerin Josa, mungesat ndikuan në lojën e skuadrës, por gjithsesi, kjo humbje nuk cënon objektivin e klubit për titullin kampion. Unë nuk mund të them që skuadra luti mirë. Ne nuk ishim ata që duhet ishim sot. Kishim probleme me dëmtimet, me pezullimet, kështu që besoj që çdo gjë ta rregullojmë neshin me Kuksin. Gjithashtu, duke parë ecurinë e kampionatit në javë të fundit, them që kaq gabime sa kemi bërë, nuk kemi penalizuar, sepse duke pas parasysh dhe rezultatet e ekipeve tjera, diferenca 7 pikë na jepi farë sigurie. Ndeshjen e radhës, Teuta do ta luajë në Lushnjë ndaj skuadrës vendese, e cila tashmë ka rënë një kategori më poshtë, dhe sezonin e ardhshëm do të luajë në kategorinë e parë. Jemi rikthyer në studio, kjo ishte para dhe kronika e përgatitur rreth kësaj ndeshje. Atëherë, Musaj, mendoni se Skënderbeu nuk kishte motivimin e duhur në këtë takim dhe kjo sigurisht që ka ndihmuar disi Teutën. Teuta nuk është se ndihmoi Skënderbeu i cili kishte ardhur pa motivim në turë, sepse siç e tha edhe pak më parë ju si Skënderbeu vinte me mungesa të rëndësishme në Nikodovana, duke parë mungesën e shkëmbit apo dhe Tore Lezit, të cilët janë dy lojtarë mjaft decisiv për skuadrën e mirë Eliosës, por motivimi, përsa i përket motivimit, unë nuk mendoj se ishte pa motivuar Skënderbeu, sepse ende kampionati është i hapur dhe nuk ka marrë fund asnjë. Si thoi, Skënderbeu erdhi për të marrë pikë në Durrës, nuk ja doli, pre tashmë që me Kuksin, në përballje me Kuksin në javën e ardhme, do me thënë, e cila do të luhet ditën e mërkurë, do të vendoset dhe titulli kampion ndoshta me fitore të Skënderbeut, në të kundërt kampionati ngjeret i hapur deri në momentin e fundit. Pespalla, një pjesë e parë e mbyllur me rreta të paprekura, por që thuaj se ishte barabartë dhe skuadrat më tepër u duk sikur më tepër kishin hall, mos dëmtoheshin nga një gol i papritur, dhe një pjesë e dytë ku realisht nisi me tjetër ritëm kryesisht për Teutën. Si do ta përmbledhni këtë takim? Teuta pjesë e parë hyni me një emocion dhe me një mbivlerësim kundërshtarit për të fituar ndeshjen. Kishte oscilacionet e veta, kishte disa momente të mira për Teutën, kishte disa momente, por me fillimin e pjesës dytë, me disa ndryshime taktike që bëri trajneri Biturku, që për mendimin tim ishin zgjedhje të mira, nga një sulmues doli me dy sulmues,
se Teuta alternativën kryesore kishte fitoren dhe çdo rezultat tjetër për Teutën ishte humbje. Ishi fati Teutës që shënoi golin e parë dhe golin e dytë dhe i dham Skënderbeut golin e tretë po Teuta ja dhuroi Peçë për mendimin tim. Prandaj ishin sigur pjesë e parë ato të dy ekipet po studionin njëra tjetrën. Skënderbeu që mos pësonte gol dhe Teuta sigur po e studionte që kur shënonte gol. Pra të gjetë mundësinë për ta kapur kundërshtarin defensiv. Si u dukën ndërthurja reparteve mbrojtje me sfush sulm? Se u dukë se edhe në pjesën dytë, sidomos mbas shënimit golit nga Teuta, u lanë shumë hapësira dhe me pak kujdes bile dhe me njësa ndërhyrjet saktat për portierit Osmani, u bëhen mundur që Teuta mos ndëshkoj. Në ndeshjet të tila, kur ekipit i duhet fitoria, do mos do, edhe detyrimisht lojtarët nga dëshira për fitore, dalin nga detyrat taktike dhe teknike. Për nga dëshira e madhe. Prandaj Teuta me atë shpirt që hyri pjesë dytë dhe me atë ta themi me atë shthurje taktike me figurative, arriti që fitoi lojën. Musaj, sa rezikoj Teuta në prapavi, pasi pam një Skënderbej që realisht pati të paktën 2-3 raste, shumë pastra, për të barazuar rezultatin. Dhe sigurisht pasaj do të flisim ndryshe, do të kishim një ndoshta, pse jo dhe një surpriz. A jeni mendimin se u gabua në gjysmë fushën e saj nga anas e Drusakve? Unë nuk mendoj kështu fakt, unë mendoj se Teuta ishte e mirë organizuar në repartin e mbrojtjes, duke në mos i dhenë asnjë mundësi lojtarëve të Skënderbeut që të bëheshin të rrezikshëm, Peropeç ishte i mbuluar nga Luis Temoxha dhe nga Kilia Kupi, të cilët e kryen më së miri detyrën e tyre, por unë do të them se edhe Skënderbeu nuk pati në rast konkret, sikurse ju tha, domethënë që ta vinte në vështirësi skuadrën Dursake, ndërkohë që ishte skuadra Dursake e cila në minutën e 4 dhe në minutën e 6 të pjesës së parë, domethënë kishte dy raste të pastra për me anë të sulmuesit të saj kryesor, për me anë të Sam të senegalezit, i cili nuk mundi ta kalonte topin në rrjet, por u bllokua nga Urgjes Shej. Ishte për mendimin tim loja ka folur totalisht për ekipin e Teutës dhe nuk e vuri në asnjë moment në diskutim fitore. Nuk e di se vërtet portieri Osmani me disa ndërhyrje mos gaboi me gjuajtje të Muzakës dhe të një tjetër mesfushori që ndoshta se kanë parasysh në këtë moment. Osmani bëri rrezikoi Skënderbeu. Rrezikoi, detyrimisht është skuadra kampione e Shqipërisë, por Osmani ka bërë detyrën e vet duke nuk pas një rast të Skënderbeu të pastër, domethënë ose të rrezikshëm për të kërcënuar seriozisht portën Dursake, por e kundërta ndodhi me Teutën, domethënë, e cila pati mbi 5-6 raste të pastra, përfshi edhe ato dy rastet e golave që mund të kishte shënuar, domethënë mund të kishte fituar edhe më herë Teuta jo me rezultatin 2-1. Bespalla, në ndryshim nga disa ndeshje të tjera, skuadra e Teutës kuptohet për vetë objektivin që kishe në këtë takim, që në fillim e nisi me sulm ndaj një skuadre që vërtet është tepër cilësore, të paktën në raport me Teutën. Mendoni se fillimi i lojës me sulmuesit Sam dhe Xhafaj ishte zgjedhja më e mirë, kur në stol ishte edhe Joel, një lojtar që në të tilla ndeshje mund t'i jepte tjetër lëvizshmëri sulmit të Teutës? Teuta këtë ndeshje thash edhe më parë ka pas oscilacionet e veta. Po alternativa më e mirë dhe më e suksesshme për momentin për Teutën për këtë ndeshje ishte Sam edhe Xhafa. Xhafa me një eksperiencë të madhe mbi shpinë, edhe Sam një lojtar, si të them unë ty, me gjak, një lojtar i zhuar, një lojtar teknik, kurse Joel ka pas 3-4 ndeshje që e kam shikuar, ka pas momentet mira, momentet jo, kurse Sam edhe Xhafa, ta thash edhe më parë, kanë qenë konstant. Xhafa me një eksperiencë, një ndërgoleshënuesi më të mirë kampionatit shqiptar,
edhe Sami ka pas një ecuri konstante të për mendimin tim trajnë bitu dhe për zilën më të mirë. Si u duk paraqitja e lojtarit kosovar që luan me të udhën Shala. Riyad Shala. Paraqitja Shalës, një lojtar luftarak, një lojtar pozicional. Sa e ndihmoi Teutën në përballjen me Shalën? Shalën nuk është neshe parë që ka luajë, Shalën ka luajë neshe tjera. Po përgjithësi e gjithë Teuta me gjithë stafin edhe gjithë qyteti ka pas një organizim për fitoren e kësaj neshe. Dhe normal, çdo lojtar duket nga shpirti dhe nga grinda në fushë, sigur ka luajtur më mirë nga gjithë. Çdo lojtar ka pas vlerat e vetën në fushë. Nuk e di, Musaj, në lidhje me disa ndryshime në portën e Teutës, pasi pam mungesën e Rizvanit, cila ka qenë arsyeja që është aktivizuar Osmani? Se ju e keni ndjekur vazhdimisht nga afër skuadrën e Teutës. Patjetër. Ose Osmani është aktivizuar në dy takimet e fundit për tej takimeve të Kupës së Shqipërisë, të cilat i ka luajtur të gjitha portieri Osmani, por në këto dy takimet e fundit Osmani është aktivizuar ndoshta edhe për pavarësisht se gëzon një formë të shkëlqyer dhe është një portier më të mirë në Shqipëri, por fakti që u aktivizua në këto dy takimet e fundit ka qenë sepse Bledian Rizvani nuk ka qenë në gjendje e tij më të mirë në shëndetësore, domethënë ka qenë me probleme gripale. Kjo ka qenë edhe arsyeja ndoshta që ka shtyr biturkun për të marrë vendimin për të aktivizuar portierin Osmani. I cili po, mispova? Do të shohim diçka? Është e rëndësishme që të dy portierët e Teutës janë të shkëlqyer. Janë portierët, një ndër portierët më të mirë. Po patjetër, janë me eksperiencë që të dy në kampionatin shqiptar. Janë pikat forta për Teutën. Pikat forta për Teutën, edhe Teuta nuk është bëhet në dhimbje kokën që u vrar Rizvani, Çelëfusin. Është edhe Osmani. Është edhe Osmani që ka vite që ka luajtur, kanë luajtur me shumë ekipe. Me shumë ekipe, po. Me një eksperiencë, edhe vetë vetë ju ka krijuar një qetësi në port, ka krijuar personalitetin e vet. Do të rikthehemi përsëri tek Teuta, Musaj, për të kaluar tek rezultatet e rivalëve të Teutës. Partizani ka fituar ndaj Kastrioti dhe Kuksi ka arritur një rezultat të papritur duke barazuar në fushën e tij me Laçin 1-1. Si do t'i vlerësoni këto rezultate të rivalëve të Teutës? Nëse do të shikojmë pikpamjen e rivalëve të Teutës, do thoshe që ata kanë bërë hapa përpara rivalit të saj, domethënë Laçi me këtë pikë që mori në Kukës mban konstant skuadrën e Teutës pozicionin që kishte, le të themi. Mban konstant pozicionin që kishte me 44 pikë plus 1 shkoi 45 pikë, ndërkohë që Teuta 45 pikë me gjithë fitoren e fundit ndaj skuadrës së Skënderbeut. Ndërkohë që skuadra Partizani ka bërë detyrën, domethënë pavarësisht me një fitore minimale kundrejt Kastrioti të Krujës në Tiranë, ka bërë ajo detyrën, domethënë duke mbajtur distancën nga skuadra e Teutës. Ju Bespalla, si do t'i vlerësoni dy rezultatet e rivalëve tan Partizani Kastrioti dhe Kuksi Laçi? Rezultate Partizani, ndeshja Partizani Kastrioti në një këndvështrim të avërt, ajo u dukte që është detyrë shtëpie. Po për mua rësia se kështu më duket. E papritur, do të thonë. Papritur, më duket Kuksi me Laçin. Një barazim që i çuditshëm, do thoshim, kur kemi parasysh ecurinë e Kuksit për javët e fundit. Ecurinë që ka bërë Kuksi si në kupë. Ashtu edhe në kampionat. Edhe në kampionat, edhe në ndeshje që i kemi parë këtu me Teutën. Është një skuadër me Laçin, nuk më duk një Kukës tjetër, një Kukës i lodhur, pa motivuar. Dhe duhet ta themi që Kuksi me dy pikë të lëna, do të themi, në ndeshjen me Laçin, rrezikon dhe vendin e dytë. Pavarësisht se përfundimisht Kuksi është në Europë, por ka rrezikuar shumë për vendin e dytë, se Partizani, Musaj, edhe kalendarin duket se ka disi më të favorshëm. Mendoni se Kuksi këto dy pikë të lëna në ndeshjen me Laçin do të ndikojnë shumë në renditjen përfundimtare të Kuksit?
Kuksi ka dhe ndeshin e kupës, finalin e kupës dhe i ka përqendruar të gjitha synimet në kupën. Për të marrë një trofe. Për të marrë një trofe, domethënë pasi do, nëse do të ishte e mundur që Kuksi do të fitonte kupën e Shqipërisë, do të ishte trofeu parë për skuadrën nga qyteti veriori i Shqipërisë, pra nga Kuksi, e cila që deri në këtë moment e ka bërë një paraqitje të shkëlqyer, pati një luhatje në fillim të kampionatit, ndoshta edhe prej lodhjes së skaqmit në kupat e Europës, pasi kaloi 2-3 ture dhe ishte mjaft e lodhur në fillim të kampionatit, pati ulje gjitjet e veta, ndërkohë që pjesën e dytë dhe të tretë kampionatit, pra fazën e dytë dhe fazën e tretë të kampionatit, kemi parë një Kukës, një skuadër e cila ishte një ndër skuadrat më të mira, e cila ka pasur ecurim më të mirë, edhe se Skënderbeu, edhe se Partizani, edhe se Teuta, gjithashtu edhe se Laçi. Pra kemi është një Kukës i cili është në rritje sipër tashmë në këtë moment. Nuk është skuadra e cila e ka dhënë maksimumin e saj dhe tashmë lojtarët janë lodhur dhe po sa vinë edhe po bien poshtë. Tashmë Kuksi është në kulmin e vet dhe pret të finalin e kupës, ndërkohë që tre ndeshjet e mbetura nuk do t'i fali, domethënë do japin maksimumin e tij, por gjithsesi nuk është ky objektivi kryesor i skuadrës kuksiane, por është fitimi i Kupës së Shqipërisë. Normalisht nga ana tjetër Partizani, me të gjitha përpjekjet e tij, besoj se dhe mendoj që do ta mbajë vendin e dytë në renditjen përfundimtare, pasi edhe skuadra Partizanit ca vjen po porritet, ka një trajner të mirë siç është portugezi Sampaio, i cili ka dhënë një frym tjetër skuadrës së tij, e cila në ndeshjet e fundit ka dhënë një tjetër futboll. Pra, vetëm një humbje ka atë ndaj Teutës. Po, është vetëm humbja vetëm që ka bërë në drejtimin e Sampaios Partizani, është vetëm humbja në Durrës përballë Teutës, e cila është një skuadër që nuk mund ta quash nëse unë përballë Teutës nuk është. Jo, është një humbje e justifikuar, bile edhe në stafin e Partizanit është vlerësuar si një humbje e krejtësisht e justifikuar ajo ndaj Teutës. Po, duke parë ekipet, Partizani është ekipi më konstant me lojën dhe me rezultatet nga fillimi i kampionatit deri tani një përmbrojtje. Kurse çdo ekip tjetër ka pas ulje gritjet e veta, duke filluar nga Skënderbeu, Teuta, Laçi e me radhë. Edhe me radhë. Teuta ka qenë ajo e cila ka patur më shumë ulje gjitje justa, sepse gjatë fazës së parë në pretendonin skuadrat, domethënë pretendonte për titull kampion dhe në drejtimin e Maganit ka patur 4 fitore dhe 4 barazime në 8 javë të para, pra thyeu një rekordin të saj, le të themi, duke bërë një paraqitje të shkëlqyer, ishin një skuadër pragmatiste e cila shënonte një gol dhe e mbyllte ndeshjen, ndërkohë që në fazën e dytë dhe të tretë, ndërkohë që pati dhe ndryshime qoftë në grupin e lojtarëve në skuadër, po qoftë edhe në trajner, duke ardhur tek trajneri Sorrentino, i cili solli një frym tjetër në skuadër, krijoi një skuadër sulmuese e cila po vazhdon edhe sot kësaj dite tjetër e tillë, pra luan një futboll të bukur, por mungojnë rezultatet. Nuk ka munguar rezultate të ushtë në këto javë të fundit dhe në fazën e dytë të tretë. Grupi i Teutës, grupi lojtarë e Teutës bën edhe çmimin e ekipit. Duke pas lëvizje lojtarës, duke pas ashtu edhe ekipi ka oscilacionet e veta. Sigurisht. Ke edhe të Kuksi, faza e parë ishte mirë, keq po. Nga lëvizjet e lojtarëve dhe këtë gjë duke parë ekipet e kampionatit shqiptar, asnjë ekip nuk i ka lojtarë stabël që të luajnë 2-3 vjet, 4 vjet, 5 vjet bashkë. Këtë vit ka i grup, vitin tjetër hiq 3 lojtarë, merr 3 të tjerë, edhe pra ne çdo ekip, çdo ekip, pa i ulur vlerat të sulmuesve të tjerë të cilët ka dhënë kontributin e tyre. Ndoshta është kjo problemi i cili nuk ecën në kampionatin shqiptar, le të themi, është fakti që shpërndan lojtarët në fund kampionatit sepse nuk ka të ardhur më, nuk ka një buxhet mirë klubet në tërësi. Buxhet janë vetë struktura e kampionatit, vetë momenti që ndodhen ekipet, lojtari lëviz për më të mirë. Po kontratat e klubeve që bëhen me lojtarin nuk janë afatgjate. Ky është defekti kryesor të shumica klubeve shqiptare. Pra kemi një futboll me projekte afatshkurtra, le të themi një vjeçare, nuk ka një ekip ose kampanë. Vetëm Skënderbeu ka për përjashtim të tjerë. Klubin
e ka hyrë në grupin. 3-4 vjet vetëm ka marrë 2-3 përfaqësi, përveç Skënderbeut në kuadrin e plotësimit të skuadrës. Atë të thashë edhe parë, përveç Skënderbeut që ka një grup lojtarësh që ka 3 vjet që luajnë bashkë. Ekipet e tjera vërtet ekipet e tjera janë Partizani është ndërtuar nga fillimi. Kuksi po, Teuta po. Flamurtari po, Tirana po. Edhe prandaj këto ekipe nuk janë siç ka qenë më parë ekipe elitare, po janë ekipe të momentit dhe shohim emra të kampionatit shqiptar që kanë qenë nga më të mirë që rrezikojnë rënien. Vllaznia, Tirana, Flamurtari. Edhe Besa mos harrojmë. Edhe Besa. Një dhe skuadrat më me traditë në futbollin shqiptar. Besa për vetë fakti mua vjen keq që ndodhet opozita se faza 3, faza 2 kampionat shqiptar. Ka qenë një nga ekipet më të surprizë dhe ekipet më të mira. Duke bërë fitore një pasnjëshme. Mos harrojmë Por për mendimin tim prap Besa ka shpresë, jo pak shpresë, por ka shumë shpresë që të jetë në ekipet elitare të kampionatit të arshëm futbollit. Ka një përballje me Vllaznin, le të themi në javën e parafundit. Fati Besës tek që ka dy takimet i ka me rival direkt. Përballë Vllaznis javën e parafundit dhe javën e fundit përballë Tiranës në Tiranë. Ktu me këto dy ndeshje do të përcaktohet fati i Besës. Për përmendimin tim me dy ndeshje që quhen si dy ndeshje finale, patjetër çdo ekip mund të realizojë. Besa është 3 pikë larg vendit ku e shpëton situar skuadrën nga rënia nga kategoria superiore. Në fakt do të ishte mëkat si Besa dhe Vllaznia të dilin nga kategoria sepse janë dy skuadra që kanë dhënë tempin futbollit shqiptar për vite të tëra, domethënë në kavaj le të themi Besa është mëkat është si për Besën, si për Vllaznin, si për Tiranën, si për Fluturin. Kanë një background të madh në kampionatin shqiptar me si emër. Prandaj të kapi si ekipe, si emër, si traditë është gjynam që kanë një kontribut le të themi të ekipën dalin po futbolli i tillësh. I tillësh dhe Partizani, doli Dinamo, po dalin Elbasani, ekip kampion, po dalin shumë ekipe kampionatit e huaj që kanë qenë litare po dalin kategoria. Po dhe vetë struktura e këtij kampionati me 12 skuadra dhe të dalin 4 vërtet që do të përfshinte një emër të madh do të thoshën futbollin. Po sepse aq emra janë, aq skuadra janë dhe detyrimisht njëra prej tyre do të ishte, mund të jetë Vllaznia, Tirana apo kushdo qoftë që do të përfshihej patjetër në skuadrat e listuara si të rëna një kategori më poshtë. Musaj Teutën e pret një transfer të do të thoja në letër duket si transfer e kalueshme për Teutën, por në fund fundit duhen 3 pikët. Po, skuadra nuk ka më se çfarë të mbasi si skuadra e Teutës ashtu dhe skuadra e Lushnjës. Lushnja ka rënë në kategori le të themi ende pa mbaruar kampionati dhe do të japim më të mirën e saj për para publikut të vetë në stadiumin Roza Argjiu, por skuadra e Teutës nuk duhet ta humbasi shansin, mendoj unë, për të marrë një fitore të mundshme në Lushnjë përballë ekipit vendas, e cila do të dërgonte më pranë Europës, por le të themi janë edhe 3 javë të mbetura, domethënë Teutës nuk i duhet vetëm fitoreja kundrejt Lushnjës, por edhe ajo me Vllaznin Shkodër. Ndërkohë që një 3 pikë që kanë xhep, sikur se përmenda edhe në fillim të emisionit, pra një 3 pikë që kanë xhep dhe ka një autostradë përpara Teutës le të themi. Ndërkohë që Laçi ka të kundërt, Laçi pret Partizanin, Laçi do të udhtojë në pa një kalendar disi më të vështirë. Më të vështirë, përballet me Partizanin, do përballet edhe me Skënderbeun në javën e fundit, kështu që për Teutën është një autostradë le të themi tashmë tutje. Bespalla gjithsesi Teuta duhet i bëj llogarit që të paktën të bëj çështë mundur për të zënë pse edhe një vend të tretë, pasi renditja në vend të katërt kërkon me do e mos që trofeun e Kupës Shqipërisë ta ngrirë skuadra e Kuksit për të liruar pasaj një vend më poshtë. Duke pasur parasysh 3 ndeshjet e mbetura dhe diferencën e pikëve që Teuta ka me dy rivalet Kuksin dhe Partizanin, mendoni se Teuta mund të realizojë objektivin për një vend të tretë? Dhe pastaj sido që të shkojë fati i Kupës Shqipërisë për të rutën nuk do të ketë më rëndësi. Duke parë kalendarin e ndeshjeve të mbetura, Teuta ka një shans të madh. Pse jo edhe për vendin e tretë, që është momentalisht dohet Kuksi. Kuksi ka një kalendar të vështirë. Po. Dhe shkojë në Korçë. Po. Laçi po kalendar të vështirë. Do shkojë sërish në Korçë. Do shkojë sërish në Korçë. Po përmend Korçën se
është një ndër ekipet që nuk njef tolerim, nuk njef në vlerësim kundështari. Korça i ka çdo ndeshje të vlerësuar maksimalisht. Kurse të Huta, për vetë faktin që ndeshin e rradhës e ka me Lushën, nuk duhet ta quaj absolutisht ndeshje të fituar ose të fituar, po me forca edhe me shpirtin që tregoi me Skënderbeun, them që duhet dalë pozitivisht me 3 pikë nga Rozagjiu në Lushje. Musaj, deri në përfundim të kampionatit, pak a shumë ne i dim ndeshjet e të Utës, shkon në Lushnje, pret Byrisin, një ndeshje cila nuk do të zhvillohet për shkak të përjashtimit të ekipit Byrisit, dhe shkon në Shkodër. Sa pik parashikoni për të Utën deri në përfundim të kampionatit? Nëse në këtë vështrimin tuaj? Në këtë vështrimin tim, nëse do t'i duan të Utës, pikët deri në fund kampionat, dhe më thënë sepse Kupa Shqipërisë besoj se do të mbaroj përpara kampionatit, unë mendoj se Teuta do t'i grumbulloj të 9 pikët e mundshme në këto 3 ndeshje të mbetura. 3 pikë kanë xhep, do t'ultoj drejt Lushjes ditën e mërkurë. Luhet për 6 pikë. Po, luhet ditën e mërkurë do t'ultoj drejt Lushjes, përballë së cilës ka fituar plot 4 herë në këtë sezon, 2 herë për Kupën e Shqipërisë dhe ka fituar Binçëm, ndërkohë që edhe 2 herë tjera ka fituar për gjatë kampionatit, domethënë. Kjo është ndeshja e 5 për gjatë këtij sezoni në përballë këtyre dy skuadrave. 4 herë ka fituar Teuta dhe unë mendoj se do të fitojë edhe këtë radhë sepse i duhet me patjetër Teutës që të marrë një rezultat pozitiv, i cili është vetëm fitoria dhe 3 pikësh nga Rozagjiu. Për saktësi, Teuta në fazën e parë ka barazuar 1-1 në Lushnje, pra ka barazuar, nuk ka arritur të fitojë. Përshtot 3 takimet e tjera, 2 në Kupën e Shqipërisë dhe 1 në kampionat në Durrës, me atë fitore të bujshme 6-2 të thosha, në kohën kur ekipin e drejtonte italiani Sorrentino. Bespalla, në këndvështrimin tuaj, duke përjashtuar pikët e Bylisit, mendoni se me Lushën dhe Vllaznin Teuta do t'i marr pikët maksimale? Duke mbetur, duke parë kalendarin dhe 3 ndeshjet e mbetura me Lushën dhe me ndeshjen tavolinë me Bylisin, them pikët janë të plota. Veçësia e Teutës është ndeshjen me Shkodrën, për vetë faktin se edhe Shkodra ndeshjen me Teutën e ka liria vdekje. Është vetëm në pozicion të vështirë, po. Janë të dyja me si ta them ty me ju duan pikë të dyja pa. Të dyja janë me synime të kundërta. Njëra për tren, tjetra për të kapur zonën UEFA. Prandaj e thashë më parë, Teuta ndeshjen e fundit do të tregoj forcat për të hyrë në kupën e UEFA. Pra mendoni se ajo që do të përcaktoj fatin e Teutës në Kupën e Evropës do të jetë ndeshja me decizive, ndeshja me Vllaznin decizive. Për vetë faktin se është një do jetë një ndër ndeshjet më kryesore të gjithë kampionatit sigurisht. Të dy emrave të mëdhtë të futbollit shqiptar, si Teuta dhe Vllaznia me objektivin për të mësuar, ndërsa Teuta me objektivin madhor për të përfaqësuar vendin në Kupën e UEFA. Kush mendoni se do ta ngrejë trofeun e Kupës së Shqipërisë për këtë edicion? Meqense edhe pak ditë ndajnë nga kjo finale. Kjo pyetje që unë e di vetë rëndësinë e një finale kupe, po, që vetë fjala kupë nuk ka asnjë pretendent. Janë ndeshje që i shohim edhe në kampionatet e huaja që e merr edhe skuadra Monako nga Guingampi. Më dobët ka raste që triumfon pas një ndeshje. Është një ndeshje finale që çdo ekip lufton për ta marrë. Nuk është se dalish 3 pikë ose do marrësh 1 pikë. Kjo është për të ngritur trofeun. Një nga objektivet më kryesorë të çdo ekipi kampionatit shqiptar. Po duke parë edhe më tepër organikën e të dyja skuadrave apo edhe organikave e të dyja skuadrave është e njëjtë. Ka si nga lojtarët, si nga përbërja, si nga stafi. Të dy ekipet kanë staf të kualifikuar, si thamë të një staf profesionist. Lojtarët, kapi edhe me emër janë pojësoj, edhe si emëra, vetëm kukësi ka këtë mangësie, nuk e ka emërin e mosi që ka flamurtarë. Po. Kukësi e ka për herë të parë, ku të flamurtarë e ka ngrejtë më edhe më parë edhe ka qenë finaliste për shumë vite. Pra ne kjo themë edhe për mendimin tim mund tjetë edhe suksesi i Vlorës, duke pasur që ka më eksperiencë në të tilla evente. Musaj, për ju
kë shikoni më afër suksesit Kuksin apo Flamurtarin? Po mendoj se do të jetë një përballje shumë e fortë mes këtyre dy skuadrave, si skuadra e Kuksit, sikurse përmendi edhe Justi, dhe skuadra e Flamurtarit kanë një grup lojtarësh të shkëlqyer në gjirin e tyre. Unë mendoj se skuadra e Kuksit është një hap përpara për mendimin tim sigurisht, sepse ka një grup lojtarësh të cilët luajnë prej vitesh bashkë, pra kanë prej 2-3 vitesh luajnë bashkë me njëri tjetrin, ka bërë përforcime gjatë mercatos së janarit, por ka bërë edhe gjatë mercatos së vjeshtës, le të themi, ka bërë një skuadër kompetitive zoti Gjici, pra presidenti i skuadrës së Kuksit, ndërkohë që kundërta ka ndodhur me skuadrën Blonjat, e cila pati luhatje të mëdha në fillim të këtij sezonit, duke parë edhe pezullimin prej 4 ndeshjes që ju bën nga ana e Federatës Shqiptare të Futbollit skuadrës së Flamurtarit, të cilën e dënoi me 4 ndeshje që mos luante në fushën e saj. Ishte një tronditje morale për skuadrën e Ernest Gjokës, e cila dal nga dal rrugës e rimori sërish vetën dhe tashmë ka ardhur në pikën e saj kulminante. Lojtarët e saj kanë ardhur në një formë të shkëlqyer, duke përmendur disa prej tyre, është pikërisht Lena, është lojtari i Tiranës, pra Bilalije. A Bilalijaj është Dushku, është PPE ka lojtar, ta thashë më parë, të dy ekipe kanë lojtar PPE. Është Gilman Lika. Ne në intereson që të Kuksit të Kuksit trofeon. Dhe të gjithë si në këtu studio, si çdo dorsak do bëj tifo për Kuksin. Po patjetër se liron një vend më shumë një vend në renditjen e kampionatit. Po prioritete më shumë për të Utën, vendi që hyn vendi automatikisht hyn vendi 4, po është vërtet. Atëherë këtu kemi mbritur në fund të emisionit. Unë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Të nderuar miq, u falenderoj edhe një herë dy të ftuarit e mi në këtë pjesë të dytë të emisionit, gazetarin Leonida Musaj, faleminderit Musaj, si dhe ish futbollistin e Teutës, Justin Bespalla, faleminderit Bespalla për paninë në studio. Bashk do të takohemi në emisione të tjera, deri atëherë, natë e mirë.